Hithra të shpëtoni jetën, ja arsyet pse duhet ta konsumoni çdo ditë. Hithra është një nga bimët më të mira që mund të lehtësojë një sër komplikacionesh. Ajo është cilësuar si mbretëresha e bimëve popullore që pastron gjakun dhe ofron një sër elementësh pozitiv në mbrojtjen e shëndetit dhe në lehtësimin e problemeve të tij, duke e kthyer atë në një prej produkteve më të mira, të cilën duhet ta keni pjesë të pandarë të dietave tuaja të rregullta. Në mjekësinë popullore, hithra njihet si mbretëresha e bimëve mjekësore, për shkak të efekteve pozitive që ka ajo për lehtësimin e një sër komplikacionesh. Përdorimi i kësaj bime gjatë periudhës së pranverës dhe të verës ndihmon në pastrimin e gjakut të të sëmurët me anemi dhe mund të jetë një efekt lehtësues kundër këtyre komplikacioneve, citonel Thisait. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Ndaj përdorimi i saj në mënyrë të rregullt dhe brenda normës së lejuar mund të kthehet në një aleat të vërtet mbështetës për mbrojtjen e organizmit dhe lehtësimin e komplikacioneve të njëpasnjëshme. Këshillohet që gjatë kësaj kohe të konsumohet sa më shpesh bima e hithërës në formën e sallatave, gjithashtu edhe e gatuar në supë ose edhe në byrek, dhe ndikimet pozitive të saj në organizëm do të luajë një rol të mirë në rigjenerimin e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij, citonel Thisait. Ndaj përdoreni atë me kujdes në të mirë të shëndetit tuaj për të marrë këto përfitime. Gjithmonë mund të pini 3 gota çaj në ditë nga kjo bimë. Kjo bimë ndihmon gjithashtu edhe në problemet që mund të shfaqen kundër shqetësimeve të mëlçisë dhe komplikacioneve të cilat mund të ndikojnë në lëngun e tëmthit. Për këtë qëllim mjekët rekomandojnë në të pihet çdo ditë lëngu i hithrave, sidomos nëse nuk merrni medikamente të caktuara mund të luajë një rol pozitiv në rigjenerimin e shëndetit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Një ndihmë të madhe jep lëngu edhe për funksionin më të mirë të veshkave dhe për problemet që lidhen me sëmundjet reumatike dhe artritin. Për të përgatitur çajin e lëngut të hithrave, duhet të ndiqni këto hapa. Ju duhet një lug nga bima e thatë ose e grimcuar e hithrës. Kjo mas hidhet në një gotë me ujë të nxehtë dhe lihet në qetësi për 15 minuta. Më pas mund ta akulloni dhe ta konsumoni sipas nevojës. 1 deri në 3 gota është më së mjaftueshme. Gjithashtu marrja çdo ditë e lëngut të saj mund të jetë një element pozitiv në rigjenerimin e shëndetit. Atë mund ta përdorni edhe kundër komplikacioneve të artritit. Vendi ku keni dhimbje mund të aplikohet bima e freskët e hithrës, të aplikohet sipër saj derisa të ndjeni një djegje. Kjo efekt është i mirë edhe në rastin e diarres, që ky problem të kalojë shpejt dhe lehtë, duhet të pini çajin e hithrave. Marrja e tij duhet të konsiderohet një masë e rëndësishme për qetësimin e gjendjes dhe lehtësimin e komplikacioneve. Te nënat me fëmijë të vegjël, përdorimi i hithrës nuk duhet të përdoret sipas ekspertëve, sidomos edhe mund të ndikojë në çështjen e cilësisë së dhënies së gjirit te të vegjëlit. Në kozmetikë ai ndihmon edhe kundër rënies së flokut dhe ndihmon gjithashtu kundër problemit të zbokthit dhe acarimeve të lëkurës së kokës. Personat të cilët kanë probleme me zbokthin u rekomandohet larja e kokës me lëngun e përfituar nga zjerja e hithrës. Është mirë që larja të kryhet 2 herë në javë dhe të vazhdojë deri në eliminimin përfundimtar të zbokthit. Kështu rezultatet pozitive do të jenë më të larta. Larja e kokës me ujin e hithrës këshillohet edhe për ata që kanë probleme me rritjen e ngadaltë të flokut. Për të pasur flok të gjatë dhe të shëndetshëm, rekomandohet larja e flokut me këtë bimë të veçantë. Duke ditur rëndësinë e madhe ushqyese, ai mund të kthehet një element pozitiv për shëndetin e flokut. Hithra mund të përdoret gjithashtu edhe në gatim. Për të zvendësuar spinaqin mund të përdoret në sallata ose edhe në supa. Hithra përmban sasi të konsiderueshme të vitaminës A, vitaminës C, vitaminës K, gjithashtu edhe histaminës, serotoninës dhe mineraleve siç është hekuri dhe elementë të tjerë të menjëhershëm. Përfitimet e hithrës janë vërtet të veçanta në rritjen e organizmit, në lehtësimin e komplikacioneve të tij dhe reduktimin e shenjave të imunitetit të dobët. Ndaj mund të cilësohet si një mburojë e vërtet në rritjen e vlerave të trupit dhe lehtësimin e shqetësimeve. Përfitimet e hithrës janë cilësuar prekëherës shumë të mira për organizmin.
Sipas Healthline, do të rendisim në këtë video disa nga vlerat kryesore të kësaj bime në dobi të shëndetit. Ai është një tonik veçanërisht i mirë për gratë në fillimet e reja të menstruacioneve dhe gjithashtu edhe kundër problemeve të menopauzës, duke lehtësuar komplikacionet e tyre dhe duke nxitur një organizëm të jetë më i fortë dhe më i shëndetshëm. Stimulimi i thrës ndihmon nënat me qumësht që të kenë edhe më shumë energji dhe gjithashtu proceset natyrore të testosteronit do të ndihmojnë në rritjen e vitalitetit, që i thra mund të japë rezultate fantastike në këtë aspekt duke rritur edhe shëndetin tuaj. Ithra cilësohet gjithashtu si një përforcuese mjaft e mirë e elementeve ushqyes. Ajo mund të cilësohet një diuretik shumë i mirë ushqyes në lehtësimin e këtyre komplikacioneve. Hithra është aq e mirë sa që praktikisht mund të çojë edhe në falimentimin e farmacive, citon Brightside. Ajo që duhet të dimë është se në luftën kundër alergjive të gjitha medikamentet shoqërohen me probleme dhe efekte anësore, ndërsa hithra jo vetëm që nuk ka efekte anësore, por do të jap përfitime të mira në dobi të shëndetit kur përdoret brenda masës së lejuar dhe nuk abuzohet me përdorimin e saj. Për më tepër gjithashtu, hithra është e mirë kundër problemeve të Alzheimerit, artritit, problemeve të astmës, bronkitit, gurëve në veshka dhe sklerozës. Ajo përdoret në luftën kundër zbokthit, në heqjen e yndyrnave të tepërta, sidomos edhe nga floku. Sot në Gjermani, hithra shitet si një bimë medicinale për problemet e prostatës. Ajo përdoret gjërësisht edhe kundër inflamacioneve. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjethet e hithrës përdoren kundër problemeve reumatizmale, tensionit të lartë të gjakut dhe alergjive, citon WebMed. Rrënja e hithrës përdoret edhe si recetë natyrale kundër rrënjes së flokut. Gjithashtu problemeve të ndryshme të cikleve femërore, hemoroideve dhe ekzemave, dhe jep rezultate të shkëlqyera në rritjen e imunitetit. Nëse vendosni hithrën në gishta në zonat e prekura nga artriti, dhimbja do të qetësohet deri në 80%, duke dhënë rezultatin e dur derisa të merrni trajtimin e specializuar. Siç mund ta keni kuptuar, përfitimet që vijnë nga përdorimi i hithrës janë vërtet të larmishme, ndaj përdorimet e saj duhet të jenë me kujdes dhe brenda normës së lejuar. Sipas WebMed, në këtë video do të rendisim disa nga përfitimet kryesore që do të merrni nga përdorimi i hithrës në gatim ose si një zgjidhje mjaft e mirë në rritjen e vlerave të shëndetit. Hithra do të stimulojë sistemin limfatik dhe do të fuqizojë sistemin tuaj imunitar. Hithra do të çlirojë gjithashtu edhe problemet e artritit, do të luftojë problemet e alergjive, ndihmon kundër luhatjeve të sheqerit, jep forcë fetusit tek nëna shtatzana dhe ndihmon në prodhimin e qumshtit të gratë lehona. Çliron nga simptomat menstruale dhe ndihmon kundër fryrjeve dhe dhimbjeve të barkut, të cilat këto shkaqe lidhet me menstruacionet. Hithra është një bimë shumë e mirë, edhe kundër problemeve të tensionit të lartë të gjakut. Ajo ndihmon kundër problemeve të ndryshme respiratore, ndalon edhe komplikacionet e organizmit, ndalon gjithashtu edhe inflamacionin, minimizon të vjellat, redukton rrisjet e prostatës, sjell rezultate të mira ushqyese edhe kundër këtyre komplikacioneve. Ndaj përdorimet të tilla të hithrës mund të cilësohen aleatët e vërtet të organizmit. Vetëm se duhet ta përdorni me kujdes dhe nëse merrni medikamente të caktuara përpara përdorimit duhet të konsultoheni me mjekun, pasi nuk duhet që të kundërveprojë me medikamentet tuaja. Hithra është një bimë e cila minimizon të vjellat, lehtëson nga i ftohti, lehtëson diarren, ndihmon kundër problemeve gastrointestinale dhe gjithashtu rrit imunitetin. Ajo është e mirë kundër problemeve të Alzheimerit dhe probleme të tjera nervore. Është e mirë kundër parazitëve në zor dhe mbron shëndetin e tiroides, pankreasit dhe të shpretkës. Përdorimet e hithrës në formën e çajit ose në formën e sallatave të ndryshme janë mundësitë më të mira ushqyese që mund t'i jepni organizmit në betejën kundër këtyre komplikacioneve. Ndaj mos nguroni ta përdorni atë si duhet në dietën tuaj, duke ditur kështu vlerat ushqyese dhe lehtësimin e menjëhershëm që do t'i jap organizmit. Vëmendje, ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor.
dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë e tu.